diaspora iuș în Romă, pe istorie comunității rom. Për këtë çfarë po ligjëron Avdimisini ka goxha interesem, madje edhe nga komunitete tjera. Për këto të fundit ndër të tjera në sheshin Zahir Pajaziti në kryeqytet, u shpjegua kuptimi i simboleve të flamurit të romëve. Në mes të përdoret edhe rrota, e cila simbolizon shtetin e Indis si shteti am i romëve dhe tregon për kultimin e romëve, ndërsa ngjyra e kaltër simbolizon qiellin dhe ngjyra e gjelbër tokën. E krejt kjo po bëhet në shënim të ditës ndërkombëtare të romëve, që si aktivitet për vitin e 5 me radhë po zhvillohet në kuadër të iniciativës së Kosovës për përfshirje KOSINT. Ideja që më bën në ambient të hapur, edhe me pas mundësi dhe qasit të gjithë qytetarët që kanë dëshirë se kanë nevojë për me mësu ma shumë. Qëllimin organizatorët e arritën. Tash po shket rast që në ka dita ndërkombëtare e romëve, u auroj këtë ditë të gjithë romëve. Këtu kërkua që pozita aktualisht e marginalizuar e romëve të përmirësohet me që, siç u tha, ekziston një rini e komunitetit rom që është në progres të edukimit, vlerave artistike e kulturore.